emri Marigo Pozos është i lidhur pasgjithshmërisht me 28 nëntorin e vitit 1912. Në legjendat e asaj kohe, Marigo Pozo, një grua nga Korça e martuar në Vlorë, konsiderohet si gruaja ose vajza, ishte akoma e re në atë moshë, që qëndisi brenda natës thekët e flamurit që Ismail Qemali dhe pjesëtarët e tjerë të kuvendit Vlorës ngritën në godinën e selamllëkut të familjes Vlora në 28 nëntor të vitit 1912. Legjenda ose historia rrëfen se Marigo Pozo e qëndisi natën për gjithë natën flamurin për ta bërë atë më të bukur dhe për t'i dhënë solemnitetin që i takonte, një flamur që do të përcaktonte ose do të simbolizonte pavarësinë e një vendi. Marigo Pozo ka qenë njëkohësisht një prej veprimtarëve më të shquara të çështjes kombëtare dhe drejtave të grave në zonën e Vlorës. Ai ka pasur një jetë të trazuar me vajtje dhe ardhje dhe deri disa vite më parë nuk dihej se ku ishte varrosur. Ndërkohë që sot është konfirmuar që varri i saj ndodhet në manastirin e Zvërnecit, është ky varr që po shihni ku së bashku me Janin Terziun kemi shkuar për të rrëfyer historinë e saj. Po cila është historia e Marigo Pozos, njëra prej grave më të përmendura të pjesës të fillimeve të shtetit shqiptar? Le ta ndjekim. Rreth vitit 2005, 2004-2005, Shoqata Marigo Pozo në bashkëpunim me Bashkinë Vlorë bën një fushat, mund ta quajë në thonjza, për gjetjen e varrit të Marigo Pozos që nuk e dinin ku ishte varrosur. Nuk e dinin. Historia ka treguar që ajo shkoi në Amerikë vitet e fundit, u kthye, u martua 2-3 herë dhe s'pati asnjë fëmijë, pati problem. Historia e fundit ishte që ishte martuar me një elektricist nga Zvërneci, diçka e tillë. Problemi është që ata menduan pas shumë kërkimeve që bën se ky varri këtu i përkiste Marigo Pozos. Normalisht neve si kish nuk kemi. Në shumë vite kërkimesh. Në 32 nga vdekur. Në 32. Pa shumë kërkimesh. E re pas ka vdekur. Dhe nuk kemi asnjë lloj sikishi. Ajo ishte korçare që ishte martuar në Vlorë, martuar në Vlorë. Dhe ne nuk kemi asnjë informacion zyrtar si kish, se mund të jetë apo ka jetuar apo është varrosur këtu. Historianët vlonjat, shoqata Marigo Pozos, bashkia Vlorë vendosën se ky mund t'i përkasi Marigo Pozos, ram dakord normalisht dhe nuk kemi asnjë lloj problemi dhe është caktuar që ky është jetë varri. Pa ajo spati as fëmijë, ha. Sipas historisë që kemi lexuar, ajo nuk pati asnjë fëmijë. E fakt është e pamshme për qëndisjen. Pa ajo ishte loja. Ajo ishte loja ose diçka e dëgjuar e sa që ishte bëri qëndisjen e flamurit. Është histori shumë e pamshme në fakt sepse pretendohet që kur karvani që shoqëronte Ismail Qemalin mbriti në Vlorë, debati mbi flamurin është shumë i madh se ku e gjetën flamurin që do të ngrinin. Sipas versionit të parë ai u soll nga Spiridon Ilo, në fakt i përkiste asaj që ishte shoqata e shqiptarëve ose diaspora e shqiptarëve të Rumanisë. Një version i dytë është që ishte në shpinë e Vlorajve si pasojës që Alejandro Kastrioti ja kishte dhënë qerën mbi Vlorës, po më e mundshmja është jeta i bashkësisë së shqiptarëve të Rumanisë dhe Marigo Pozo e qëndisi me thek gjatë gjithë natës që flamurit mos ishte thjesht një copë e thjesht, pra të kishte një lloj ceremonialiteti më të madh. Pretendohet që qëndisi brenda natës, ishte një grua që kishte ardhur nga Korça, në atë kohë i bie të ketë qenë rreth 30 vjeç për ta qëndisur. Historia saj, fakt, ajo hyri në histori pikrisht me këtë. Ka banuar në qendër të Vlorës në rrugën Justin Godard, mos gaboj. Saktë, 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 saktë. Kështu që jam në rregull dhe me dhënat historike. Kjo është historia versioni zyrtar.